Në lidhje të drejtë për drejtë tani, kam një kolege, trime, të Kosovës, e cila praktikisht gjatë gjithë kohës ka treguar që nuk jepet. Për këtë do dua të bëj dhe pyetjen e parë. Jeta Xhara, përshëndetje. Mirë se erdhe në Tiranë, në Shqipëri, në Kosovë, sepse ne jetojmë në periudhën e web television, që praktikisht ndihet në çdo vend të botës. Të shoh mirë, më vjen shumë mirë. Mirë mrama, edhe unë ty po të shoh mirë. Sot dua të bëj ty një intervistë me ritëm, po të gjatë. Nuk kuptimi do t'i mbuloj gjithë temat që praktikisht kam e që dua të mbaj aq sa të jetë domosdoshme për të hedhur dritë mbi disa ngjarje e momente shumë të rëndësishme. Birn, ti praktikisht, po kallzo.com kanë publikuar disa materiale dëshmi të rëndësishme se që tregojnë praktikisht që konfirmojnë se presidenti Thaçi ka ndikuar, ka shkaktuar, ka paguar praktikisht që të bëhet lobime ndërkombëtare me qëllim që të jetë pranueshme ndërkombëtarisht, por pastaj edhe kombëtarisht që konflikti i famshëm me Serbin, siç patëm frikë të gjithë, të zgjidhet nëse edhe Kosova dhe Serbia japin pak e marrin pak dhe e mbyllin këtë ngjarje përfundimisht, siç ka thënë Grenell. Kam një pyetje për ty. Në këto publikime që ti praktikisht ke publikuar sot, mendon që mund të shkaktojnë që të kundërvijen fort për shkak të këtij hulumtimi që praktikisht keni bërë, pra praktikisht publikimi është i vështirë, është i rrezikshëm? Mleo, Adi, mas pari të flasë për publikimin, sepse unë nuk jem protagonist. Me rëndësi është çka është publikuar, dhe edhe ti, ndoshta ti korektoj disa pohime që i the, po edhe të shohim se çka është çështja që është publiku. Mas pari është Ministria e Integrimeve Evropiane. Ishte, do me thonë, në ish qeverin, para dy qeverive, në qeverin e Pani, gjatë kohës së Ramush Haradinës, sa ishte ai kryeministër, Ministria e Integrimeve Evropiane ishte e një ministreje të PDK-s dhe në emën të integrimeve evropiane dhe krijimit lobimit për ta integruar Kosovën në Evropë, edhe në emën të lobimit për ta njohur 5 shtete që se ka njohur Kosovën, ishte nënshkruar kjo kontrat për cilën ne zbuluam në 28 maj. Kjo është para 10 ditve. Edhe aty tham që 168.000 euro janë dhënë për një kompani lobimi në Francë të quajtur Majorel, dhe Majorel kishte organizuar takime të ndryshme mes tjerash edhe të ministres, edhe të Hashim Thaçit, po edhe ajo që ka ishte interesant për neve që kishte organizuar takime me mediat franceze për t'i informuar lidhur me dokumenti, thoshte. Do me thënë e zbuluam dokumentin që ajo kompani pastaj e kishte raportuar Ministrisë e Integrimi Evropiane, dhe ajo kompani, thoshte, që kishte folë për pozicionin e Kosovës, në për media dhe e ka përhap pozicionin e Kosovës në media franceze dhe në njerëz vendimarrës të politikës franceze, pozicionin e Kosovës që mbështet modifikimin territorial si një mjet për të arritur marrëveshje paqe mes Kosovës dhe Serbisë. Tash, Adi, do me thonë, jam tu i bo diku 20 vjet për vojë gazetareske, edhe kom fillu me mbulimin e luftës Kosovë. Ashtu e kom fillu une karrierën e emes time si përkthyse. Pse po e përmendika? Sepse nuk më ke shku mendja në imaginatën e gjithë kësaj përpjekje që ka bo Kosova për me u bo shtetë. Prej nodhetave, po prej unë kur si gazetare kom fillu me mbulu, nuk, as imaginata ime nuk ish mujt me paramenu që do të përfundoj pas 20 vjetve të raportu që paret e taksa paguzve të Kosovës do të përdoren për me i lobu opinionin publik në Evropë që me u pajtu me të kurjen e shtetit tem. Më falë, dua të ndaloj pa këtu sepse më intereson. Praktikisht, edhe në intervistën që unë i kam bërë presidentit, zotit Thaçi, në zyrën e ti, por
edhe në shumë reagime të tjera publike, shumë herë ai ka thënë se jo, nuk është e vërtet që ka patur një dëshirë ose ka patur një përpjekje për t'i shkuar Visto an për ta realizuar këtë përfundimin e konfliktit dhe arritjen e një marrëveshje afatgjate përfundimtare me Kosovën, modifikimit të territoreve. Të dhënat e publikuara praktikisht nga Birn dhe Kallzopi.com e faktojnë përfundimisht që mund të thuhet tani me siguri që prezidenti Thaçi, prezidenti Vučić dhe prezidenti dhe kryeministri Rama praktikisht e kanë marrë në konsiderat dhe e kanë studiuar dhe e kanë mbështetur një nismë për të përfunduar këtë konflikt duke modifikuar dhe duke dhënë duke marrë me qëllim që ai të dukej ose të ishte më i qëndrueshëm. Pra praktikisht kjo është e konfirmueshme përfundimisht? Pra, që sa për a thonë, po i ndigjojmë edhe në studiot e juja televizive, edhe në studiot e Kosovës, që s'keni fakte, që kjo puna e shkëmbimi territoreve nuk është në tavolin. Në fakt, po dëshmohet që në fund vitit 2018, kur edhe është bo ky raport cilën ne e kemi zbulu, kanë fillu aktivisht me lobu për këtë punë. E mos haro në qatë kohë, nuk o që ne s'kemi pyt edhe në rrethin e njerëzve që janë të afërt me Thaçin, edhe sepse kemi dashur si gazetar me kuptu me çfarë logjike një president i cili ka qenë udhëhec i UÇK-s, po lufton tash për coptim territorish. Me të vërtetë kemi provu me fol me shumë njerëz afër ti, edhe ata jo zyrtarisht në atë kohë, jo tash, por në atë kohë na thoshin, nuk është ideja jonë. Besoni, është ideja e Amerikës. Është ideja e Amerikës, nuk është ideja jon. Amerika po e shtyn, edhe Gjermania së shpejti do i bashkangjite i kësaj ideje. Edhe kjo është ideja ma e pranushme prej dy palve. Ne me të vërtet nuk besonim, edhe fillum me u brengos edhe me pyt analist, edhe me pyt njerës tjerë, a është e mundur me të vërtet që ka fillu lobimi. Shumë njerëz na thoshin Kosova vetë peshtyn në për darka të organizuara për gazetarët huaj, evente ku off the record, apo jo zyrtarisht, informohen politik bërësit në për Evropë për këtë punë. Edhe ne vetëm dëgjonim nga, si me thonë, dora e dytë e tretë e gazetarëve të ndryshme të huaj, me cilët kemi bashkëpunim, kemi punu edhe unë edhe ti. Edhe në fund, njëri prej këtyre është interesant që u lajmru natyrisht kur doli ky dokument, i kontaktum disa prej këtyre gazetarë që i kishin mbuluar edhe konfliktin Kosovë, edhe vetë tha, po natyrisht, gazetari i Le Mondes, diskutoj me mu, për këtë ulëmtim, tha, ka ardhë në zyrën time, me 19 shtator, ka ardhë ambasadori i Kosovës në Frantë, Qëndrim Gashi, e ka caktu takimin përmes majorelit, erdhi në zyrën time, thash, hajde Qëndrim, ç'kemi, sepse Qëndrim mas pari ka thonë, pse ke nevoj përmes kompanisë lobimit, me më thirë mund telefon të e ki numrin tim, s'ke nevoj me caktu përmes një kompanije, sepse mësë shumë t'i vind të keqë që venet e varfra, si shtotaj, po paguj njerës, po paguj lobista për me caktu një takim e gazetar që mund të caktosh drejt për drejt si përfasus shteti, s'ke nevoj me pagu. Po, nejse, a i ka thonë, s'kom kohë për që atë e komardë. Përfasusja majorelit e kompanis, kanajt, edhe zotni Gashi e ka shty idejen e ka dasht me ditë kur po votohet artikuli të cilin gazetari Le Monde vetëm veç e kishte hulumtu, a i kishte qenë Kosovë, para dy jave, a i kishte bisedu me Hashim Thaçin, kishte bo intervist, edhe mes tjera shta, unë e kom qenë për me hulumtu këtë temë, se është mjaft e qudishme dhe brengose që në shekullin 21 dojnë me bo shkëmbin teritoresh, a i kishte shku në këto vene ku do të shkëmbejnë teritorit, kishte shku në verit Kosovës, kishte shku në zona tjera të Kosovës, po edhe kishte bisedu me kontaktet të ndryshme në jug të Serbisë, në Preshev, edhe e sjellte me veti në diskutim me Qëndrim Gashin, e sjellte me veti qatë breng që i kishte e paracit me përmes burimeve
që shumë njerëz friksohen që ideja e shkëmbimit territoreve ka me përfundu në shkëmbim të popullatës. Kur në Ballkan kjo nuk përfundon vetëm me shkëmbim territoreve, përfundon me shkëmbim popullatës, edhe hapet ajo që quhet kutia e Pandorës për serbët e Republikës Serbe, të cilët do të kërkojnë gjithashtu ndarje dhe bashkim me Serbinë. Do të hapet ideja e shqiptarëve të Maqedonisë, kuptohet. Pse atëherë shqiptarët e Maqedonisë nuk mund të bashkangjiten në Shqipnisë apo Kosovës. Edhe, do me thonë, ideja që ne qenë kemi qaqë Balkan halash është një tribaliste që na nuk po mujkem me jetu në shtete ku paskem ma shumë se një nacionalitet. Kjo jetë, ti nuk ju përgjigje pyetjes time nëse afrigohesh ti që mund të kesh një reakcion, një kundërvënje të fort në raport me këto gjetje të këti publikimit të fundit. Po jo? Ode. Sështë po jo. Dita e parja e jam e punës ka qenë me qata gazetar të BBC që të përmena. Kemi shku me 5 mars 98 me mbulu sulmin që ka ndodhë, më falë, duna me të kazu, sulmin që ka ndodhë në masakrën Reçakut. Gazetari anglez për me marë një incizim të ushtrisë Jugoslave që shkonte e rafshonte shtëpine pre kazve me 50 viktima, mëse 50 viktima aty, e incizoj edhe u godit nga plumbi i sërbëve gjatë kohës që e incizonte. Edhe kur u këthy, tha, krejtë që është me rëndësi është a e ko marë filmimin edhe a egziston filmimi. Filmimi i vetëm që egziston pre asaj kohë është ajë. Dhe me thonë, veç me thonë nëse unë e kom su zanotin prej matë mirëve, edhe kom su të i po njerës tjerë, cilët nuk kanë qenë shqiptar, anglez e kanë sakrifiku vetën për profesionin. Dhe me thonë, është nërmale, në një, është nërmale për shtetin tënë, për një ngjarje që ka që transishme me prut e publiku, iden që ka udhëhesa që paguin për me cuptu shtetin, me iden që nështë ta që kjo i nalë ata, ideja që ka dalë, ata ka ndosht me mshevë qëto, ata po e mohojnë sot që ka ndosht do njëherë me ndru ku fe, apo me shkëmbu i teritore, sot po thojnë kur s'kena dorët, pasha zotin kur, a na i kemi ndigju edhe të folë për këtë punë, mos haro që hera e parë që hashim tha që i ka thonë ma publikisht që është interesu me mbondrim kufimve, ishte në takimin, panelin që e pat vitin 2018 në Austri, në Albah me Vučićin. Edhe ishte ai momenti historik kur e pysin a do të jepje teritor për me pas një marveshje me Serbi, a i tha, jam interesu me bisedu për teritor në shkëmbim të në marveshje me Serbi, edhe me atë rast, ishte prezidenti Slovenis e uli kokën edhe citi dorën qështu, nuk mund të me besu se ishte me të njëtin panel, që ka pojnë në dëgjonin veshët, e Vučići i tha, dal nga dal, mos kalzo kur gjo. Do me thonë, është në kamerë këj moment historik. Nuk o që dokumenti jem është diçka e jarë zakonshme, po është dokument në kohën që po na thujt, po munohet të na shpërlohet trunit që kjo ide është fantazi, kjo ide kur s'ka egzistu, në fakt ka egzistu, u lajmru gazetari Le Monde, u lajmru në ndërko edhe David Phillips, Adi. David Phillips është akademiku, i cili pashtu ishte angazhuar si lobist, a i është udheqës i Institutit për Drejtat Njeriut në Universitetin e Kolumbis në New York. Edhe tregojqë, në fund të vitit 2018, dhe të njëjtën kohë pra, ka qenë fushot e gjithë mbarshme me i bin të gjithë, në të njëjtën kohë, si kur është bërë ky raporti i Majorelit, vazhdim ta që i ka kërku David Phillipsit me i bo 2 raporte. Ka kërku një raport që me shpallë gjykatën speciale jo legjitime, një raport që e argumenton, sepse raportis mund të shpallë, po një paper, raport, që do të bënd të këtë, edhe raporti dytë ka thona mund të bësh një raport që e qetë shkëmbimin e teritoreve në dritë të favorshme për Kosovën. Edhe të dyja David Phillips i ka refuzu, sepse ka thonë nuk jënë në interes të Kosovës, për kundër faktit që ka qenë i pagum në atë ku prej Ministrisë punëve të jashtme nga Begjet Pacolli. Do me thonë, qka përshojmë është që, hashim tha që i ka përdor këto 2 ministri për mi kry punë të veta, me ishtu që është tjetë e veta, e qka dim na në ndërko odit që lider tjerë
jënë munu me kontraktu disa kontratat të tyne që me bo, me kriju kanalet të veta në Amerikë, në mënyrë që me, me garu me, hashim thashin, që me ndalë atë me bo diçka, si që kom dëgju, që mos shkoj ai shumë largë, kemi dashtë me ndalë me shku shumë largë. Do me thonë, është pak absurde me kuptu një publik, po para me ndoni taksa pagusit tonë, jën obligu me pagu për 2, 3, 4, 5 po lobus në Paramedik, me anol një një tjetërit lobimin për ndrim të kufinit të venit tonë. Kjo është e pa pome. Do me thonë, ajo... Duati shkoj pak për një qartësim, një mini ngjarje të vogël, e cila praktikisht, sepse kur plasin lajme të tilla të mëdha, me njëherë publiku ndahet pro dhe kundër. Edhe Kosova dhe Shqipëria janë shoqëri shumë të militantizuara, janë shumë të ndara, janë praktiki shumë të polarizuara. Kështu që njëra e lexon me këndvështrimin e vet, tjetra e lexon me këndvështrimin e vet. Po, ministresha e integrimeve që ka bërë atë lobimin, praktikisht, nëse do të duam në të njëjtën kohë, duhet thënë që kryeministri Haradinaj, kur ka qenë kryeministër, ka mbajtur jo vetëm qendrim të kundërt dallushëm për modifikimin e territoreve, por edhe, le të themi, në një nga analistët, kur është diskutuar ngjarja e ministreshës, praktikisht e ka trajtuar këtë temë kështu që është si një bab të cilit vajza ose djali japin cigaren tinës. Pra, fioriturat, pra lulet, pra nënshtresat, nuancat, nga njerë ka rëndësi për ta kuptuar situatën si me të plotësisht. Natyrisht që ju i keni shkuar këti investigimit për të daluar se kush, çfarë dhe pse ka marrë një vendim të tillë relativi, jo relativisht, po jesh zakonisht të kritikushëm për me pague që të lobohet me qëllim që, le themi, ngjarja për modifikimin e territoreve të kishte mbështetjen publik. Pra, praktikisht e lexoni në të gjitha këndvështrimet, apo jo? Po, edhe vetëm prapë përmirësoj, ministresha nuk ka lobuar, ministresha kur e thira me pyt për reagimin e saj... Nuk ka lobuar, edhe unë e di, pa dyshim, është e dallueshme. Po, thira reagimin sa ishte, unë s'kom lidhje me këtë, edhe unë nuk e kom ditë që është të bu kjo me paret ministris, edhe ata që e kanë mbikëqyrë kontratën, është dashtë të ma bëjnë me dije që kjo pëndohë, e unë e seriosisht besoj që nuk e ka ditë, po... Çfarë ministreshe je nëse i angazhon dy kompani, në atë kohë angazhu dy kompani, jo vetëm kjo, edhe tjetra me bazë New York, për të njëjtën gjë, për integrime evropiane. Do me thonë, përveç kësaj, është angazhu edhe një tjetër për integrime evropiane. Problemi tjetër që involvohet këtu, është që kontrata është bo jashtë krejt procedurave të prokurimit publik. Në Kosovë, në duhesh me boni tender publik për çdo kontrat që nënshkruan publike, edhe ekziston pra ligji për prokurim publik. Ajo i ka kërku në hulumtimin e parë, ajo që ka ishte po aq kompromituese për ministrin, edhe nëse nuk e ka ditë për këtë lobim, në hulumtimin e parë dëshmoj për ne ish sekretari Ministrisë së Integrimeve Evropiane, i cili tha, kom qenë presion disa muaj për ta nënshkru këtë kontratë. Ai si ish sekretar s'ka dasht me nënshkru, sepse është përgjegjësi penale me thy ligjin për prokurim publik. Edhe ai e ka kthy përgjigjen, ka thonë, a ma jepni një arsye të fortë pse duhet me ik procedurave të transparencës për ta nënshkruar këtë. Do me i thonë, i kom pa shkresat. Edhe, kur i kom gjetë këto shkresa, i kom kontaktu, i kom thonë, që ka ndodhë që ti s'ke dasht me nënshkru. Ai më tregoj që mandej, për shkak presionit, faktikisht në zyrën e ministrës ka ardhur dhe shefi i prokurimit publik, KRPP-s, për ta bind bashkë me ministrën që ta nënshkruajnë këtë kontrat. Jo rastësisht, çaj ish shef i prokurimit publik sot është antari gjykatës kushtetuse, që ka marë vendim totalisht të anshëm dhe pro prezidentit Kosovës Hashim Thaçit. Edhe për kunder këtyne dy vetave që kam provu me bind ish sekretarin dhe mushoshën me nënshkru kontrat, a i ka vendus mos me nënshkru, jo për naj besoj për naj
gjasi ka dit a kam u lobua jo për ndryshimin e kufive, po njerëzit në Kosovë kanë fillu mi jutut burgut, edhe me dëvërtet dikush ka me shku në burg, edhe për këtë kontrat, ka me shku në burg jo ndoshta për shkak të lobimit, po mund të shkojnë në burg për shkak procedurat. Të menaxhimit të pareve publike, paret publike jonë kalu, jo ka procedura që duhen me kalu. Edhe, për këtë arsye, ati nuk ju kishte bo vlerësimi, se nuk e ka në shu këtë kontrat, edhe në fund, ai kishte dhënë ndërheqje. Do më dhënë, kjo është dëshmi për cilën njeriu me emën e mbi emën flet në ulumtimin tonë. Pra, çka po dali me këta? Po flet Demu Shosha, ish sekretari, po flet David Phillips, akademik, po flet gazetari Le Mondit. I kemi që thonë, kur tri veta të thonë që je pit, dush mu majtë për muri, po në Kosovë, s'po di a e thunë edhe ju në Shqipni. Vënien pas murit e kemi një sport publik si shqiptar, nuk ka lidhje me zonët. Edhe, në fund, për kundër gjithë këtyne dëshmitarve me emën e mbi emën, dhe të katëtën që i kemi dokumentit majorelit, ministria prap po thotë që Birni dhe Kallëzo.com-i po shpifin. Nuk e di kush po shpif këtu. Okej, kam dy pyetje për ty pas kësaj teme, tema shumë e fort, ka bërë një tronditje shumë të fort praktikisht, ka konfirmuar frikat e analistëve e të kritikve të asaj ngjarje, i kthen aktorët edhe njëherë për të dhënë disa përgjigje të cilat praktikisht publiku ka nevojë në Shqipëri e në Kosovë, dy ngjarje që ka bërë përshtypje gjatë harkut të ditve. Si pas mendimit tënd analitik jeta, çfar pritet të ndodh nga pikpamja e mbështetjes në publik dhe e jetëgjatësis politike me qeverin Hoti? Shiqo, është për mu mja brengose që Kosova e ka qitë në pazar teritorin e vetë. Është mja brengose, dhe më thonë, këto gjana veç po presim që të përforcohen. Është një brengose që një ide që ka qenë gjithmonë, historikisht me dekada, ide e Serbisë, që ta ndaj Kosovën, ta marë Trepqen, ta marë Ujmanin. Këto janë dy rezurse për njerës që është me rëndësi, adi ka njerës Kosovë që nuk e kam vizitu veriun shumë shpesh, po i kemi dy rezurse shumë të nevojshme për Kosovë. Është Liçeni Ujman, që sërbë titojnë Gazivoda, pri cilët një pjesë e mire populatës në Kosovë e merë ujin, edhe kemi Trepqen, që ka qenë rezursi ma i madhi minjerës, një primat ndojave të minjerës në ish Jugoslavi. Edhe kjo është, nuk është që po luftojmë për emocione, shumë shpesh në këto raporte që i ka që Majorel është folë se si ka shumë emocione dhe njerëzit jënë të emocionum që po i shkon një pjesë e teritorit. Nuk ka të bëj vetëm me emocion, ka të bëj me ekonomi. Kosova nuk ka hesap me u dërheq për teritorit vetë një, edhe askush nuk e beson që do të ketë shkëmbim teritoreve, sepse Serbia nuk ka me nadha njohjen, na mja marë edhe njohjen edhe presheve në Bujanovci. Do me thonë, prezidenti i tanishëm po mundot me nabin që fjalla është për bashkimin e luginës e presheves me Kosovë e dhanjën e veriut. E atëherë, qysh po i njëf ka Serbia me t'i dhanë dy gjana, e ti me amon një, vetëm një, njohjen. Edhe vetë sërt, kur kemi bisedu me rrethin e gazetarë tonë në Serbi, kam bisedu me analistë të afërt me Vučićin, edhe ta kam thonë, për kjo dishte absurde, ne jemi të mendu me marë verion për shkëmbim njohjes, po edhe ajo, kur zdo të epshim jugën e Serbis në për të cilin kalon autostrada. Ti ke shumë të drejt, pak njerës në Shqipëri e në Kosovë janë aq naivë, edhe sikur mos njohësh histori dhe mos njohësh fare mënyrën se si serbët cilën, diplomacia, politika serbe, po të kesh lexuar, e po të dish, e po të kesh ndjeshmërin për të kuptuar, ti e di shumë mirë se qar do të ndodhë. Po ne, praktikisht, ti nuk më dhe mua një përgjigje, të më dhe në ti pret që qeveria Hoti
të bëj lëshime, pra praktikisht ajo ka hequr reciprocitetin, që ka qenë një hap jashtëzakonisht, le të themi, jo i barabart, po që reciprocitetin, heq sjelljen e barabart, po që sjelljen e barabart ke treguar që ti komunikon si i dobët, ai komunikon si i fort, pra praktikisht, dashur pa dashur, shpresoj mos kem dhënë përgjigjen tënde. Mendoj që edhe njeriu më i thjesht, lemo përfasues të shtetit, po din ma mirë se përfasues të shtetit momentalisht. Sepse në vend se me heqë reciprocitetin, kur vjen puna të dialogu, edhe me pas një letër që me përdor, kjo letër u heqë para prakesh, do me thonë, e heqëm reciprocitetin, mos harodin momentin kur reciprociteti filloj me kalzu rezultate. Që po të kalzoj? Shumica e kamionve, mbi 10 kamion nga Serbia, u detyrun të ndrojnë dokumentat edhe të pranojnë Republikën e Kosovës. Në dokumentat e kamionve me mal që hynin në Republikën e Kosovës në javën e fundit para se mu hek reciprociteti, ata fillon krejt me shti emnin Republika e Kosovës, sepse ma e rëndësishme ishte me shit malin Mardoni, sërp, shumë sepse komplikuar. Qfar emni shkruan? Qfar emni shkruan? Kështu që ata momentin që ja qitë reciprocitetin për atë pun e ndrun edhe e shtinën emnin Republika e Kosovës. Dal nga dal, do më thonë, fillu me marë atë që e kishte efekt reciprociteti. Edhe çka boni kjo qeveri, e heki, edhe tash, çka, do më thonë, hap i ardhshëm, hajde tash po flasim për hap tashëm. Keme shku dhe dush me dhonë diçka. Ja dush me dhonë, asociacionin e komunave që është kallëzu antikushtetus. Ja dush me dhonë, teritor të mbrojtën për kisha, edhe më shumë se që veç e kanë, e besam në Kosovë, Ajo, një spirale kur ti je i detyruar të japësh, pastaj ti jep dhe jep dhe jep për një rezultat përfundimtar dhe nuk e kupton më se sa jep, se ku shkon, le të themi. Prandaj do duhet kishte një klasë politike shumë përgjegjshme dhe mbi të gjitha, që nuk është realizuar deri më sot, të merret mendimi njerëzve të zakonshëm, të kishte një referendum paraprak dhe një leje nga ana e publikut, e grupimit, jo vetëm grupeve negociatore, por edhe të qeverisjeve, për mënyra se si ato duhet, sepse, shiko, përveç të tjerash, ka një frikë të madhe jetë, dhe kjo më çon në pyetjen time të fundit për ty, ka një frikë të madhe që publiku shqiptar i Kosovës është lodhur kaq shumë me këtë tension, me këtë konflikt tani më qindra vjeçar me serbët, sa ai bëhet relativisht një moment ekziston një frikë, ai mund bëhet i pandjeshëm një moment për një veriun e Kosovës, por mirë, puna madhe fort, jep janë edhe atë, boll ta mbyllim këtë punë. Përpara disa orësh është bërë e njohur se në bazë të një pyetësori që është bërë në Kosovë, vetëm 54% e të pyeturve në Kosovë janë kundër mbas njohjes nga hipotetike nga Serbia, janë kundër bashkimit me Shqipërinë. Që në fakt, edhe në ngjarje jashtëzakonshme, që të mos bashkohet me Shqipërinë nuk është. Po, ajo që të bën përshtypje këtu është transformimi në pak vjet. Nga 88% që thoshte pa diskutim të bashkohemi me Shqipërinë, që të bëhemi të fort, jemi ke 54 kundër. Po ti lësh dhe ca vjet, bëhet 90% kundër. Dhe kam një pyetje për ty. Si u ta zgjidhim ne këtë punë jetë? Emocionalisht apo në mënyrë pragmatike? Shiqo, në mënyrë pragmatike të gjithë do të jemi në Bashkim Evropian ku do t'i kalojmë kufit pa pas kufit, do të vozisim ashtu siç vozisim në Evropë ku nuk e vret dallimin ahim prej Austrisë në Gjermani dhe ata flasin gjuhën e njëjtë. Çka është aty problemi? Çka ka më pragmatike se të bashkohesh në një bashkim evropian? As nuk do të ishim dosh ta vrejmë kalimin në Merdare, as nuk do të ishim dosh ta vrejmë kalimin në Vërmis, në Kuks. Atëherë, çka o problemi me prit? Kjo problemi, a di çka është? Që ndoshta nuk do t'jenë gjallë edhe në skenë këta politikanë qëtash që po dojmë bo heroj, e me marë, po menojnë që kanë me marë shmim Nobel. Qa të është problemi? Që këty nësë po ju pritët? Edhe kur po më thuti që ndoshta për njerës veriu nuk është me rëndësi, po për njerës të randomt as një janë nga Serbia, nuk jënë të rojë të qupi gjumit, të menu apo na një Serbia,
as puna një, edhe a jemi pjesë e kombeve të bashkume, as jemi. Jo, njerëzit kanë problemi më i madh është me korrupsion, me mungesë të arsimit të mirë, mungesë të shëndetit. Pra, pse po i ngutet Hashim Thaçit? Pse po i ngutet më bo protagonist? Hajde, ka qenë lideri UÇK-s, ka qenë prezent me një gest kur është pol pavarësia e Kosovës, qa po donë mu? Letja lënë gjeneratës re me bo marveshje, plus gjenerata re ko gjosa, mos me pas Vučićin atje. Vučići është minister i informacionit në kohën e Milošević-it. Ai s'ka me nënshkru marveshje që na i herë kam i konvenu Kosovës. Pse në kohën e një lideri ma nacionalist mundshëm, po i ngutët liderve tonë me nënshkru marveshje. Kjo nuk ka logjik. Për këte jemi të emocionum. Edhe që dy vjetë, mos harod, ti po më thunë është ta njerëzit nuk i prek qashtja e veriut. Atëherë, pse nuk po bohën ferë këta lider edhe të Shqipënis, edhe ministrat Shqipënis, edhe liderat të Kosovës, të cilët e shtyn idenë e shkëmbimit teritorive, pe fillimit me thonë, po e majmë na qytet dhe pe nënshkrujmë, pse sot po tërhiqen, edhe po thonë, jo, kur s'kemi dash me bokët, a di pse? Pse e qitën në publik, e prekën pulsin e publikut, publiku reagoj, mos harëm fundimit 2018-ës ke protesta ma paqësore e mundshme në Kosovë kundër shkëmbimit territorial. Në gjatë asaj proteste, qa që gjenë panik, ashtë në to që shkojnë veri, hypin bark me lundru në liqenin e ujmonit për herë të parë, hypin anije me lundru, për ndryshë ajo anije mbeti pa naftë gjatë kohës që lundronte, po në qatë ditën e protestës gjedi me shku. Do me thonë, është këto janë sjellit e dikujt që s'pëjshkën që këj pazar, po ka që e me i shku që këj pazar, po këtë pazar, këtë puls kure ka prek të populli, këj puls ju ka këthy bumerang. Edhe që kjo ide është me dekada njerës kanë mujtë, do me thonë, me folë për coptim teritorit, edhe nuk e kanë bo. Do me thonë, shqiptartë, adi, kemi qenë moment kur kemi qenë pa shtetë e kemi pas ma shumë kurezë. Sot jemi me shtetë e s'kemi kurezë. Këtu mbylle, sepse praktikisht më ke thënë gjithë mishërimin, praktikisht gjithë shkaje që pëndodh me ne. Dëgjo, jeta gjarra me dyrë. Falimderit. Të përqafoj fort një herë. Edhe komplimente për trimnin, edhe për punën e jashtëzakonshme që bëni atje. Ju përqafojmë nga Tirana, ne ju duam shumë fort. Bashkohuni ose jo, kjo është një çështje tjetër. Ishte jeta gjarra kolegja ime, e cila praktikisht shpesh herë në intervistat e saj tregohet shumë e ashpër, shumë e fort, shumë kundërshtuese me argumenta, me fakte me politikanët në Kosovë, por edhe në Shqipëri, dhe naturisht është gjithmonë me vlerë kur flasim edhe kur shkëmbejmë opinione për atë që praktikisht ndodh në të sotmen tonë.